në qytetin e Durrësit punon dhe një mish rikdhendjes në dru, Xhafer Laho, me origjinë nga Starja e Ersekës. Ai sjellë vëmendje lidhjet e tij me artin e kdhënies me drurit gjatë të pyjeve të vendlindjes dhe kujton me nostalgji vitet e rinisë dhe kontaktet e para me jetën artistike, të cilën sot e sëndërton në dru. Fillimisht në një me lugë, me shkopa barinjsh, me lulla, nga modelet nga më të ndryshmet, dhe pas e më vonë duke marrë me shpinë e kulturës, aty rashë në kontakt me artist të mirë pare, kemi pasur artist shumë të mirë që nga Vasilije Fninje, Agim Nebiu, dhe dëshira isha dhe mundësin, bera një, nga qefi fillova bëjnë në një për shpinë, janë një bufene qesme, kur linda bjallë në kisha dëshirë di bëjnë një krevat me të gëdënur, bëjnë një krevat shumë të mirë, duke shtuar, artikut, erdha këtu në Durrës pasaj, andesh çdo gjë që bënja i dhuronja, nuk, pse ashtu ishte dhe koha e re, me rogë ishim, kur erdha këtu në Durrës, tregtia ishte e lirë, fillova nxorra ca objektet e para, më shitën, shtoja një, herë me qefin tim, herë me kërkesë të klientëve. Mi jetë interesant, a i sjellë ndërmend deri nostalgji objektet e para të këdhëndura, deri tek tablotët më vonë që në dru mjaft preferueshme që kërkohen nga klientët. Kur erdhi në Durrës e vëreti si qyteti standardeve, kishte kërkesa për vepra serioze artistike, dhe në këtë hulli i vijoi punimit e tij të suksesshëm. Tashmë ai është i preferuar i shumë personave dhe ka zënë vend në shumë banese të vendeve europiane, të cilët duan diçka të bukur nga arti ynë dhe kryesisht nga Durrës. Kush i ka numëruar, po di që kanë shkuar në Amerikë, në Zvicër, në Gjermani, marrin dhurata dhe shqiptarët kur çojnë prandaj, po dhe turistuaj, se gjatë kohës plazhit dalë në tregu i natës atje. Kam kontakte me shumë, me telefon, me porosira. A i shuën dhe veprat më të shitur që ka realizuar nërko, që janë ato me Nën Terezën, Shqiponja, Durrësin e tjerë. Me ndje një komtare, Shqiponja, Skënderbeu, Nën Tereza, këto vendet historike, Kala e Krujës, Berati, Durrësi, pamje nga Durrësi është shumë i shitur. Në përgjithësi që janë dursak që shkojnë jashtë dhuratë Durrësin bëjnë. Mjeshtë i këdhënje së drurit Laho, fletë me pasion dhe për lojit të drurve, me një madhe nostalgji të cilën e ka ditur të transferoj në forcë artistike.